Edhe vetë fakti që shumë qytetarë të asaj zone më kanë shpeshherë më thirrën në telefon dhe kërkojnë që të intervenohen, të mos vendosin ato tezga parashtatore, sepse në atë mënyrë deformohet vendi, japet një imazh i keq dhe japet sinjale të ndryshme. Nuk e di është i bëm me qëllim apo pa qëllim, mirë po vetë fakti që është ka përsëritet një veprim e tillë, edhe pse shumë herë kemi apelu në mënyrë publike edhe në mënyrë private edhe në mënyra ndryshme, ju kemi dërguar sinjale për fasuesve të institucioneve komunale që mos vepronin në mënyrë të tillë, sepse ai vend nuk është i dedikuar për treg, ai vend është i dedikuar vetëm për një shesht, një personaliteti, një pushtetas, një miku, një përfaqësues i shtetit kryesor ton aleat. Mirë po, si duket ato veprimet tona kanë rënë vesh të shurdhët edhe është ka përsëritet. Veprimi tillë është edhe veprim shumë i pamoralshëm, të them kushtimisht, sepse në atë mënyrë vetë vendosja e patateve, domateve, parashtatorës, jep një ngjyrim krejt lloj tjetër, elementi edhe maqinësor, pse ne veprojmë edhe pse reagojmë, është sepse jemi dëshmitarë për këtë kanë raportuar edhe mediat më të fuqishme botënore që ai shesh është ndrur në farë mënyre se vendi turistik kryesor nuk ka shtetas të jashtëm që nuk vije para asaj shtatore me pa edhe me bërë një fotografim, ndërsa në këtë mënyrë ne dërgojmë mesazhe me dashje, se pa dashje mesazhe negative edhe devalvojmë sheshin për cilën është investuar edhe kohë, edhe mund, edhe njerëz, edhe është investuar një kapital i jashtëzakonshëm politik për mu sjellë presidenti Bill Clinton Prishtinë edhe për me ngritje imazhin e atij sheshi edhe Kosovës përgjithësi. Unë nuk e di çfarë forme mund më paraqit nëse nuk e bën pyetje publike. Unë ne jemi dëshmitarë që ashtu është mua e kua kur është bë, edhe pse nështë ashtë edhe procedura e tillë, mirë po unë e kom bë pyetje publike. Çka do të më shndrua treg? Ata hekum shtatorën, ta vendosim tregun apo ta lëm treg shtatorën edhe atë treg ta vendosim diku tjetër sepse ka hapsin. Jam i vëdeshëm se ka nevojë ata banor për një treg ambullant. Mirë po, jam i vëdeshëm se pasojat e veprimeve të tillë janë të jashtëzakonshme në kuptimin negativ. Andaj apeloj të institucionet komunale, të kryetarit, të zoti Shpenda Hameti, që edhe ka kry një shkollë prestigjioze në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apeloj të institucionet komunale që ka një background të jashtëzakonshëm që t'i kapin finesat, sepse në këtë mënyrë po e dëmtojnë imazhin jo vetëm sheshit, po e dëmtojnë imazhin e Kosovës. Po, në takimin e parë, unë kom kërkuar dhe shumë herë me ta shtakim mirë, po nuk më jam përgjigjur. Sepse unë jam dakord që ta respektoj institucionin, sepse është i pari i kryeshtetit Kosovës, ta informoj për aktivitetet që zhvillohen atje, mirë po njëkohësisht i parasysim shqetësimet e tona. Po mirë po nuk është vetëm ky shqetësim se kemi parasit, ose që do ta parasysja, është shqetësimi e vendosjes se një kamere sigurisë, është kërkesa që nëse ka mundësi të vendoset një punëtor i përhershëm, është kërkesa që ai s'është mërbohet në mënyrë të posaçme, është kërkesa që kur ka mundësi pse dhe mos të rregullohet, është kërkesa që ta bëjmë aktivitetet përbashka. Kemi kërkesa të shumëta.